katër gjërat e para që bën para se të ngjitesh në pasarelë. Jepi. Lyem, krifem, vesh fustanin dhe bëj foto. Ja, 1-0 sepse 6 sekonda ti kapi. Vazhdoj me të radhës na bën mua. Lyem në rregull interesante. Katër gjëra që do gjithmonë ti blesh. Që janë këto smartphone, gjëra veshje, shumë, dojnë gjë transporti dhe... Gjërat e qefte, po nuk po i them qëfarë. Vazhdojmë. Katër komplimentat që të skuqin. Nuk ka komplimentat që më skuqin. Ka asni? Po përë asni. Së është e vërtet se para se të vinde këtu në rinë, dikush i tha një fjalë dhe u skuqe se të tha një super kompliment. Gënjeshtar. Nuk është shumë? Për nuk është skuqja. Cilën i të djalin, ajde birë t'i thuaja. Nuk më taqë. Vazhdojmë. Katër fjallet që i meriton njeriu që ke përbal. Pa bëjtë njërë pytje? Katër fjallet që i meriton njeriu që ke përbal. Supermodele, ovla. Ska fjallet që nuk ka supermodele. Supermodele. Nuk ka. Haroje. Salek më ka dhe mërë të thënë këtë fjallet. Katër gjërat që nuk janë dhe ajsh të bukura nga bota e modelingut, që nuk janë dhe ajsh të bukura, katër? Fjallet e këshia që flasin njerëzit, portalet, lajmet e këshia, kajsh. Nisë, u dojgjët një fjallet. Dojgjët, bashdoj. Portalet, fjallet e këshia. Katër fjallet që nga taron më shpesh. O, kam këto, fjallet me së, me shë, të thë. Janë gjithë mund lëpë shkurë. Do të plasër si i budala shumë shpejt. Katër meshkujt... Ore, pitova! Katër meshkujt më seksit ekranit shqiptar. Ose të huaj për shumë, nëse ndjek televizionet të huaja. Ska fare, asë një. Ska, quna, më vjen keq. Katër modelet më in shqiptarët. Gaj nati, me që s'më klasifikove mua të më seksi, Oriona Farashi, Oriona, s'ka! Pasa t'ja japë në unë! S'ka, Olla, nuk ka! Katër herët, kur ke qëlluar një mashkull, kur ka ndollur? Nuk po them grush, pa... Dje. Sa hishka i zi? Kam qëlluar... O këshumë? E, këshumë. A vashë të qëse unë... Jo, zëmër zodani, sot në darkë? Jo, se i thash, hajti kem shofi mi film, i kem pak më vonë. Edhe nuk shkoj kur. Mo ti i thash, dhe i qëllova. Edhe nuk shkoj kur, vazhdoj. Jo, shkova më vonë. Më vonë dhe marim pyte në radhës. Katër herët kur ke qarë nga një themër. Gjo, Lani Eri tha parisa ditësh e edhe burat qarë. Absolutisht, vazhdojmë. Katër pjesët e trupit që ti pëlqen më shumë. Dhe të regohet se qërë, se di që nuk ka vetë më ndesh shumë. Syt, buzët, beli dhe hunda. Dhe hunda. Do bëjë në një operacion? Ke bërë ti, vazhdoj një si të thonë që ke bërë, që ke bërë? Vazhdojnë të një që kam bërë buzët, po ja. Me vërten, të dhimni, si ishte kur i dhe? Po, më dhimë të shumë. E, nuk të lërgjë mangët e da qatë, nuk pati probleme, gjakosja, fare. Fare, asin që ishte shumë i mirajtë. I bërë me këdje, apo pa këdje? Po, mëra këdje, kurse, avashti. Jo, më qatë, si ishte i dashur. Si ishte akoma, asin s'ka bërë Alecia, vazhdojmë. Ka bërë mami, kur kam lindur. Mami. Po, në shef mami, atër. Po, në shef mami. Po, të thuar si nga përën e namit. Pyrja radhës për Alecia në është ngroja globale. Katër arsijet. Delfina. Se po ngritët niveli i ujrave në oqanin Atlantik, mi thuar. Katër gjyra që do ndryshoje nga fiziku jatë. Barkun që po e ndryshoj, kilet që ka mundur edhe kaqa se gjithë tjetër. Mil. Jo, isha këtu. Oh! Katër pagesat më që sharake që nuk është... E, të lutëm! E ka kjo, vla, dëgjo njerë! Katër pagesat më që sharake që nuk e pranuar të punosh. Pra, ti kanë thënë dhe ke thënë harroje. Të flasë këshu, ta mama më vetë reja. Si duar, si kuptojme. 50.000 lek dhe 200.000 lek. Pra... Vetëm këto kanë shënë. Nëse guzon dikush 210.000 lek, 210.000 lek... Aty po, ashtu pranoj, po 200 jo, bura vashte. 250 edhe, të marim dhe nga 50 qa, 250 jo, vazhdojmë. Katër qytetet më të bukura për pushime verore. Në Shqipëri, në Shqipëri ke jugun sa të duash, por unë jam fiksuar edhe me Turqinë. Lëre, nuk ka. Katër personat me të cilët do të shkoje pa e vrarë mëndje në një plajsh nudo.
Mund të thuash emrat, personazhe? Vetëm i dashuri. Vetëm të dashur? Me asnjë tjetër? Jo. Si jo, ka njerëz që shkojnë me shokë e shoqe. Po po të marr shokët me vete. Ti ke qenë ti apo Anada kur bëri Albania të foton me atë gjën jashtë nga mbrapa? Anada ka qenë, po e di mua vete. Si është të shohësh të pasmet e shokut në Instagram? Ishe ti se, ju fat... jeni të lidhur, jeni misi e fort. Ne jemi shumë misi e fort dhe nuk bëri absolutisht asnjë lloj përshtypje. Unë kisha para atë foto shumë më parë në fakt. Edhe më kishte thënë. Para se ta postonit? Po, edhe më kishte thënë që donte ta postote dhe cili ishte reagimi jot? Tash ne jemi njëri më kudo as e tjetër, po i thash nidhem se mos ta hedhësh. Tani kur ke atë foto, bëre në një zoom, mos bëj reagimin e parë. Fare, jo, asnjë gjë. Asnjë gjë. Qesha, se e dija foto. Pasaj u pen, mendon që u pendua i ose jo? Jo, digjo, është ditë shkanë, që fëse dhe kishte bërë... Se po flasë për këtë pjesën, ti pra, dhe thënë, Alesja s'ka gjithë ermali, a i bërë një foto me të pasme. Po pra, në që fëse dhe kishte bërë dikush i huaj, këtë gjithë gjithë do të kishim pëlqyër. Mm-hmm. Por, thjesht fakti që e bërë një shqiptar, dhe gjithë shqiptarët tash i duhet thjesht thënë që... Po, kjo si e bërë. Po ta kishte bërë dikush i huaj. Të tjil, mund të hidhet një foto Akuma me të pasme? Jo. Pa të brëndshme fare. Po nëse mbledh një foto e bukur pse jo? Mund ta bëje. Po. Kështu që mund të presim këtë verë pas. Unë mund të kem, unë nesër pas nesër unë mund të kem edhe një shooting që do më duhet ta bëj. Po atë pse ke sikletisht me një shok nudo që s'është i dashur jot në plazh nudo. Po është ndryshe. Po ai ja bëj atë në Instagram, do t'ja shohësh edhe live. Po jo, për ta shohësh ndryshe avashti. Mirë, do të presim foton në verë, vazhdojmë. Apo ishte imja, ha, mi strecë. Nuk e pash, për zotin. Jo, e në regull është, në regull, në regull. Katër gjërat që s'do bëje në një plazh nudo. Që nuk do bëja? Pa. Nuk do luaja domino. Nuk do luaja me letra. Nuk do luaja me letra dhe nuk do rja në celular. Kjo është shumë drejt, po ke shumë drejt. Pak, po e sigurt. Katër gjërat që urren të bësh me një mashkull. Që ke qef e di gjithë njerëzia, po që nuk ke qef të bësh me një mashkull. Çfarë ke pyetje? Që nuk ke qef të bësh me një mashkull. Për shembull, do doje ti, po nuk e di, të laje rrobat me një mashkull. Po, po. Po, s'ka nuk ka asnjë gjë, thash se kishe gjëra, e fundit pyetje. Jo, është për po. Katër sjelljet që nuk i kanë hije një femre. Kur shan me libër shtëpie. Nga aja dherë të zhëja, a, b, c, d, më duket shumë jo ishme për një gotë. A, dhe përgjit se besoj se tonë kjo është dykin e njëri, por jo, do t'a fusë në gojë, mm-hmm. Me rallë do t'i fusë, dhe do më t'ua se qëfar t'ma konsumon. Vetëm t'lutëm që se janë djekëse jo. Jo, nuk ka. Jo, pa mera. Pa mera këpare. Pa mera gjitha djekëse. Pak muzikë rock, ndërko, Brandon, t'kam dha një gotuj që e ke tavrina plot, betëm dhe këtej. Se i që kanë shumë djekëse, aha. Jo, nuk ishte kjo mesajin. Por, nga që kjo është shumë i dashur, ka punuar gjithë ditën sot për këto, atër e provoj me të parën, e hap gojën, me qikë rokë ku ndoj qaja këtë pjesën, të bëftë mirë, Alesja. Më duket se është nga gjërat që kjo shejtani ka gatuar sot dhe mua më përqenë shumë. Ajo është, po që të regret, ti e di se që ishte. Jo, nuk do më përshme në mishë, da. Hrofsh, po. Gjëtë gjështë që kam rinë, e? Nuk e di. Pila, oriz, qa është? Pare, asë një gjë nuk dalon? Si fjerëza. Po, të ke, ku ka qenire fundi që ka bërë mami fjerëza? Dje. Dje. Në fakt që e fi, qa kemi? Kujnoa. Kujnoa me? Me tartuf. Me tartuf, mirë. Një me zero për Brentonin, të gjënë si t'ja fusu mësaj. Ha, me drejt fare. Zero ka përshyke gjitha mësaj. Ape, ape, ape. Zyle, të bëftë mirë. Opa. Tu tani të lutem mos më thuaj që s'po e dalloj se një njeri që rrin në fast food është prej me feta. Është dhe. E kjo më duket e ka marr lentë vllat. Jam pa bukë jet. Kam kam gjys bukë. Ne kanon sa mirë vike në in ave buk. Mish pula? Aha, bravo, mirë. Nuk e di me ç'a, po mish pula. Mirë kotën prapë se të duhet. Brenda ç'a mish pula po ha? Ish nga mesi e poshtë i punës. E mo qa kemi? Ish Filetovici. Filetovici, mirë, e ka gjetur, brënda jemi. E ma jepi shu, po, me kapshim. E ma jepi. A, do jepi, po, te kështë thyrë qik me këtë, po nëjse. Alesja, kjo është ajo gjëja që ju gocat e Instagramit
E që shkoni prindni pasari i lat. Masit hash këtë du të pagush legët. Du të pagush legët se kjo sot po të ban me gjera kualiteti. Si rovë se isha pa më gjesë. Jo, kur doja dhe unë Sara ta provonin, tha jo se do aja palesja, shu që i keme shumë dashurin nga Brendon, jo, më qa po ha gjithë, mishë në ngre. Ma dhe gjithën, më qa po... Ok, jo, Brendon, një të rëzim. Ha, dhe s'ka gjë për zhje një qik. Ka fsho, e? S'ka gjë se shia besoj të tuan. Po zhje të këta Alesja, të zhjede jo të merën tjetër. Ti, zot. Po zhje të këtë. Nuk kam përgjit asë një, se nuk i dalë. Me grip? Kjetë më bëqenjë shumë. Ej, ke gëndo njerë ka kaleca po kur? Pusim, po më kam gërëm, po nuk i dalaj datë. As ka kaleca nuk i dalaj datë. Mire, fundit brendo të kalem në ty tja japësh me që te duhet... O, mirë. Te keme dorë. Okej, këte dhe japësh gojëm. Dhe kam shumë. Dhe është pisa të gjëra që ti vdes të hash më gjesë drek dark. Bret? Me? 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 Me gjiz? Me gjiz, tjetër? Me domate? Me domate. Aha, gjiz e jo domate po, s'ka gjo. Prit, mos i merë, ose... Gjvishu, hapi si tani, hapi... Si qeke për gjithë, e, si qeke për gjithë produktet, fix fare. Hapi qik sit. Do porosisë është filet do pulit, do s'jet peshka. Cila nga të katrat nuk të përqeo? S'ka gjo. Nuk përqen gjitha. Gjitha, por nuk kemi asë informacione. Fundit ishte shefi, bjorek me... Sfoljat.